Nëse njerëz përveç dialogut që njohim si dialog të jashtëm, që bëhet midis dy ose disa personave, kemi edhe atë që njihet si dialogu i brendshëm. Dialogu i brendshëm janë fjalët që ne i themi vetes. Shpeshherë këto fjalë janë pozitive, pra mund të jenë fjalë inkurajuese, mund të jenë fjalë qartësuese kur kemi paqartësira. Por ndonjëherë janë pikërisht fjalë që na shkaktojnë paqartësi dhe na turbullojnë. Një nga këto fjalë që do të trajtojmë sot është ajo që në gjuhën shqipe njihet rëndom si fjala vështirë se bëhet. Vështirë se bëhet është një fjalë që si kur se thash e njohim rëndom, ka të paktën për sa më kujtohet që prej fëmijërisë deri më sot mbajmë në biseda të ndryshme kur propozohej kryesisht për të bërë diçka, diçka që mund të ishte bukur, diçka që mund të ishte sfiduese. Mund të ndodhej që pala tjetër ose ndonjëherë dhe ne thoshim, "Ah, po, vështirë se bëhet." Vështirë se bëhet, po ta analizojmë. Përbëhet nga dy fjalë dhe një lidhës, pra vështirë se bëhet. Pra fjala vështirë, pra themi që është diçka e vështirë, se që është lidhësa bëhet. Po të vëmë re, fjala e fundit është bëhet, që do të thotë është aprovuese. Pra kemi të bëjmë një diçka që është e bërshme. Është e bërshme, por nga krau tjetër është e vështirë. Dhe kur ne i themi vetes, qoftë dhe palës tjetër, vështirë se bëhet, atëre automatikisht ne i kemi shtuar vështirësinë gjës. Pra kjo gjë është e bërshme, por ne kemi bërë të vështirë, kemi vështirësuar. Pra ne po ja vështirësojmë vetes, po i vështirësojmë punët vetes. Kjo fjalë në veçanti, ka shumë fjalë të tilla, po kjo në veçanti mendoj se është ndër fjalët më demotivuese që mund të ekzistojnë në zhargonin e Shqipes. Po të vini re, çfarë ndodh me këtë fjalë? Për shembull, marrim një shembull. Nëse dikush i thotë, "Eja, bëjmë një ngjitje në mal, hiking," le të themi. Ti mund të jesh në atë gjendje që thua, "Ah, okay, bukur, më pëlqen, po vështirë, vështirë se bëhet, se vështirë se bëhet për sot tani, ke parasysh." Pra, automatikisht e pa dhe vetë me këtë lloj fjale ne kemi prerë iniciativën. Ne kemi prerë iniciativën duke bërë të vështirë të ngjitjen në mal, duke bërë të vështirë lëvizjen. Dhe çfarë ndodh? Për sa kohë i themi vetes vështirë se bëhet, ne thjesht kemi zgjedhur rrugën e demotivimit dhe automotivimit. Pra kemi hequr motivin dhe jemi futur në një pesimizëm. Mos harrojmë gjithmonë janë dy rrugë, është rruga pro ose rruga kundër. Me vështirë se bëhet, kemi shkuar direkt në krahët kundërt. Por ku është e bukur është ajo që tham, të bukur në këtë fjalë ka brenda, vështirë se bëhet do thotë bëhet. Bëhet, por ti ja ish i thua vështirë, ne e vështirësojmë. Kështu që, qa mund të bëhet në këtë fjallë? Duhet të reduktuar, duhet të eliminuar, duhet të eliminuar sepse është pjesë e zhargonit tonë, është pjesë e dialogut tonë të cilën e nuk e vëmë re. E kalojmë duke e thënë thjesht në mënyrë spontane, ose krejt zakonshme. Por në fakt, për brënda kjo fjallë mban një blokim psikologjik që na i bën gjërat të vështira dhe për sa kohë gjërat janë të vështira, ne na humbaj motivi për t'u përballur. Nga ana tjetër, për sa kohë ja vështirësojmë vetes, ne justifikojmë dembelizmin tonë dhe kjo është pjesa më negative. Sepse tregon një dembelizëm, tregon një përtatësi, tregon një mungesë dëshire. Për sa kohë që themi vështirë, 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 në fakt jemi duke u ankuar, por nuk e kuptojmë. Kështu që hiqeni këtë fjalë dashur miq. Mund të thoni thjesht bëhet, zbëhet ose bëhet por në një moment tjetër ose do kisha qejf por tashmë jo, do e bëj një moment tjetër. Se sa vështirë se bëhet, vështirë se bëhet na lë gjithmonë në vend numëro. Dhe, sikurse thash, shton ankesat dhe e bëjnë gjithçka të vështirë. Në qoftë se ne do ishim individ që na pëlqejnë sfidat, na pëlqejnë risit, na pëlqejnë eksperimentimet, gjërat e reja, atëherë fjalën vështirë nuk duhet ta kishim pjesë të fjalorit tonë. Kjo është e gjitha. Sepse në fund të fundit, dukurit që janë të vështira, ato janë më fitimprurëset. Pra, tek ato përfitojmë më shumë, kemi më shumë benefite. Kurse gjërat e thjeshta,
Çfarë ngjyra të thjeshta? Të dalësh pishin kafe, të shohësh televizor, të shfletosh në mediat sociale. Këto janë gjëra shumë të thjeshta, pra nuk janë të vështira. Por çfarë përfitime është japin këto? Praktikisht asgjë, thjesht një shtyrë kohë ose relaksim edhe kaq. Por ama gjërat e vështira janë sfiduese. Dhe në fakt edhe në profesione paguhet më lart ai profesionist që zgjidh vështirësi, zgjidh probleme. Prandaj edhe paguhet. Në rastin konkret, në profesionin e trajnuesit që unë ushtroj, unë paguajmë për të gjë, për të zgjidhur problemet, për të orientuar, për të këshilluar. Më kuptoni? Ose çfarë do lloj profesioni? Një elektricist, ke një problem, ke të zhdjegur linja elektrike, të zhdjegur llampa, të zhdjegur diçka. Atëherë vjen elektricista zgjidh problemin. Pra ajo është e vështirë, çdo punë ka vështirësitë e veta. Por ama paguhet ai që ditë zgjidhi vështirësinë. Kurse ai që ditë thotë vështirë se bëhet, nuk ka përse paguhet. Sepse praktikisht ai po humbet mundësitë dhe po i skarton të gjitha rastet për të bërë diçka ndryshe ose për të kapur mundësitë. Kështu që dashur miq, edhe nëse duket vështirë një diçka, mirë është mos i themi dhe vetes vështirë, sepse e vështirësojmë akoma më shumë. Edhe e çojmë veten në kufit e palëvizshmërisë. Ndaj lëvizja është jetë, për herë të lëvizim dhe gjithmonë të përballemi me ato vështirësi që janë të përballueshme. Falenderoj miq për këtë ndjekjen e këtij mesazhi. Ju uroj një ditë sa më të mbarë dhe sa më pak të vështirë. Gjithë mirat dhe u pafshim në video të tjera. Mirupafshim.